Mëse së pas një seri rezultatesh negative vjen fitore për Vllaznin, duke mbyllur kështu në një farë mënyrë krizën në kampin Kuçi Blu. Vërshëllima përfundimtare e gjyqtarit kryesor i Ogjin Gjaja fikson rezultatin 0-1 në favor të Vllaznis, tre pikë të arta për Kuçi Blu dhe njëkohësisht fitoria e parë për shqiptarin nga Tetova, Çati Osmani që kur ka marrë drejtimin e vlasnis, të cilat duke që i apin fund krizis në kampin ku që blu. Fitoren vlasnis, i ja adha një shkodran që ka luetur me sukses edhe për të utën e dursit, si Ildi Gruda, i cili duke shfrecuar një top të gjatë nga kolegët e ti kalojnë avantaj vlasnin, që në minutën e 4 të ndeshjes, është po kjo futbolist i cili gjatë pjesës e parë pati pa mundësin të atë dyfishon të avantajin, por këtë rall top i goditur prej tij përfundoi ti, për jashtë katër këndorit të portës vendase me avantazhin e vllaznisë 0-1 mbyllet pjesa e parë ndërkohë që e dyta falja dhe ndërhyrjeve të trajnerit Edi Martini në fushë shpar një teut ndryshe e cila shtoi jo pak forcën sulmuese duke vënë në vështirësi për pavijen Kuçi Blu gjithsesi edhe pse dorësakit ishin më këmbgulës për ta gjetur golin e barazimit lëvizje në bankin bëri edhe trajneri Kuçi Blu Çati Osmani duke konsumuar të gjithë ndërrimet që kishte në dispozicion Ma ashtu si edhe në pjesën e parë dhe në të dytën, si do mos me dyras dhe pasët të kapitinit Balaj, Vlaznia mund të mbjullë të 2-0 gjithë ndeshin. Gjithësësi me, Gjithës si me këto tre pikësh, Vlaznia shumë e qetë për në vazhdimësi në kampionatit, të ashpër në gjithë në vendin e 5 të renditjes me 17 pikë, e vetëm një pikë larkë Skanderbeut, që është brenda zonës e 4-shës finaliste. Tabelën e klasifikimit e kërësojnë e Gnatja me 30 pik, e njegu nga Partizani me 28 dhe Tirana me 21, ndërkohë që me pësimin e humbje së djeshme ndaj vaznis të utajytet akome me shumë në kejtjen e skuadrës që mbull tabelën e klasifikimit me 12 pik, 3 me paksesa kokës i parafundit dhe 4 nga Dinamo e vendit të tëtë. Të.